thjeshtë. Ja. Nuk është hashash, po është rigon ky sot. Po mendoni sikur ky të jetë hashash. Po. Qoftë se ne kapim ne të katërt me këtë në për në në posedimin tonë. Po. Ne dënohemi ja 5 vite në të katërt. Mhm. Ama qoftë se të arkën këtu mbushe me miliona euro, mm -hmm. me një çik marifetet ligjit siç ndodh edhe sot, ti maksimum do bësh shërbim prove. Kjo është drejtësia. Dënohesh për hashash 5 vite, si quhemi grupi i strukturuar kriminal, kurse ai grupi që komunikonte mëngjes drekë darkë dhe tjetërsonte tenderat publik, të lekët e Bashkisë Tiranës, të kësaj Tirane sot i mungojnë kopshtet çerdhet, ata sot i mbushën to arkat e tyre me para, me 50 me edhe me nga nga 100 dhe çfarë bëjnë sot? Marrin shërbim prove, lirin, siç e kishin, ashtu dhe e morën. Pra diçka skandaloze. Pasuria nuk ju.